kompanjën rritisët, që më bërë vizionë. Para feje që po bëjmë 6 regione, ta shalë të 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 Thank you.
Ja,
Kolege, as technologische Sache, aber
Nu se poate să se stea, de ce ar fi un banii, de ce ar fi un banii.
Ja ke xhomin çatu e bën kët. Apo dolim për bok. Po. Faleminderit shumë edhe që jeni sot bashkë me neve. Ne pritëm Enverin, njën nga të lënduarit në aksidentin që ndodhi para sa kohë është në Frejzaj. Dëshiroj që të falenderoj shtetin mik Austrin, ambasadorin konkretisht, i cili me gjithë angazhimin edhe human, por edhe profesional, në mënyrë më të shpejtë mundshme janë angazhuar që dy bashkëqytetarët tanë të shërohen dhe të kthehen te familja e tyre. Sot është një ditë gëzimi dhe ju dëshirojmë gjithë të lëndurve të jeshim sa më të shpejtë. Edhe besoj që Enveri do t'i kthehet aktivitetet veta dhe familjes ashtu siç ka vazhduar me parë. Faleminderit edhe për juve, gjithë qytetarëve cilët kanë shprehur interesimin, Brangën, institucioneve lokale dhe qendrore, vite gjitha profesionistëve tanë shëndetësorë cilët në intervenimin e shpejtë dhe shumë profesional e kanë bërë të mundshme që sot Enveri na kthehet shëndoshë mirë edhe nga tretmani shumë profesional, po pa në shkallua dhe pjesën humane të shtetit austriak dhe profesionistëve shëndetësor. Shumë faleminderit. Faleminderit.